Usta tipik, që këshire, me cigare në gojë. Edhe këtu. Po kem pak sa telashe rrugës këtu, edhe në tash mjetet nuk i kem, po mjeshtën e kemi. Po, me vete që. E qontën e bon Tash për këtu halete ke. Tri mundësi janë. Një është e thënshmi gafcin. Yes. Dy është dorëzohet se thot lekaj se s'po mëjsha. Tre o jetë që është që Po, do me thonë, për mundresh është, tash të shumë, s'ka shumë, ta po e shumë rezultatin. Ka shurreli bobit. Kjo ka ndodhë kur po parkojnë motorrat në trotuar, fëmija shkojnë edhe preken, edhe kështu i thot, ku muj me prek diçka me bo sherr. Po, kë. Edhe drejtën shmigafc. Për ndryshe shmigafci s'bulon. Po, shani, zët e qitin ven? Shmigafci? Është zbulim e shqiptarëve. Sidomos katër shmigafca, është punë magjike që e prek edhe parkohesh ku dush. Është nuk kjerë. Do më thonë, është, këta t'jashtë për thonë invisible mode, e kanë mësu për neve. Për shembull, shqiptari shkon në Berlin, prej katër shmigafca është duke. Me des rrugës të anon. Pyetja është Nuk e ndrejqi. Ja, E ka vet. Pyetja është so ere ka so? Hajde edhe një herë. Ta ma që cigaren se lëshën, a vetë. Na është shmigom se s'ndrejqit. Cigarja. Qa ndodhi? Tash është ndodhi rasti i katër. E ndrejqi. Ja, cigafci, edhe cigarja, kry, edhe ecëm, tutje. A e ke pa tash edhe një detaj më rëndësi, për shembull këta që janë të punu, edhe e kanë cigare në gojë, e kanë një fashtrese që ja mbron syt. A e ke pa nuk ju djeg as syni, as nuk ju kuqet, as kur gjë është. Ve, nashta që ju kanë njeti i mirë. Po jo. A, Njet mod.